Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. E dyta, përmendni dietarët është ezani. Ezani është një adhurim që neve gjithmonë kjo ezan thirren në përgjithësi, thirret kur vjen koha e namazit, me qëllim që njerëzit t'i therrasin për në namaz. Pra ne ka në hadithin e profetit alayhi salatu wasalam i cili thot: Kur therritet ezani, shejtani thot largohet aq shumë deri në atë vend që ai mos ta ndjojë ezanin. Friksohet, largohet, nuk e dëshiron atë dhe nuk dëshiron që ta ndjojë atë dhe largohet shumë. Thot momenti që mbaron ezani, ai kthehet dhe fillon dhe i bën përshpëritje njeriu në namaz. Dhe kur thirret i kameti, thot profeti alayhi salatu wasalam, ai largohet aq shumë derisa nuk e dëgjon. Momenti që mbaron i kameti, pasaj kthehet përsëri dhe vazhdon dhe i bën përshpëritje njeriu në namaz me qëllim që ai mos përqendrohet. Ka ndodhur një ngjarje tek një nga dietarët e hershëm, i cili na tregon neve që një djalë i tij në momentin që ishte pranë në shtëpinë e tij, dëgjoi dikush që e therriti. Kur e therriti, ktheu kokën, nuk pa asgjë. Kur nuk pa asgjë, u trem. Çni ky zë që mu më erdhi në therritje kur realisht u nuk pash asgjë. Dhe i thot tjati ti dhe i jati ti ishte për djetarëve të asaj kohë dhe i thot o birin, nëse gjëni diçka tim, dhije që shejtani mundohet lozi dhe talet me njeri unë. Atër këno e zanin. Duke më bështetur me hadithin e profetit alayhi salatu wasalam që kur thirret e zani, shejtani largohet dhe bira hak, pra i vënd, sigurohet. Thonë djetarët që e zani është një nga elementet e largimit shejtanit qof nga vetja, po qof edhe ke i vendi ku ti jeton ose ku ti banon. Sepse ezani është një nga elementet e pastrimit të atij vendit apo asaj shtëpie prej shejtanit mallkuar kur ai largohet. Dhe ezani në këtë rast na tregon ose kuptohet qartë që ezani nuk knohet vetëm për namaz sikurse ne e dimë, por knohet edhe kur njeriu ka i diçka që tremet shpinën e tij, që mendon se diçka nuk funksionon, apo shejtan që ai mendon se mund të luaj apo mund ta tremi në shpinën e tij, nuk ka problem që ai thirr ezanin. Sepse ezani, siç thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, e largon shejtanin deri në atë vend që ai nuk e ngjon më atë zërin. Pra, që do thot ezani është një nga elementet e largimit të shejtanit prej njeriu ose prej atij vendi ku ai jeton. Pse thon dietarët largohet shejtani kur thërritet ezani? Sepse neve po të shohim se çfarë përmban ezani. Ezani është thirrje. Pra ndryshe e kemi ne muslimanët nga besimet e tjera. Hebrejt e kanë i fryn fyllit, pra kanë i bri ato që bërtet, kurse të krishterët i bin këmbanës, thjesht bën një zhurmë. Kurse muslimanët thirrje nuk e kanë kështu. Thirrjen e kanë me mesazhe, përcjellin mesazhe. Kur muslimanët duan të therrasin njerëzit për të ardhur faltorët e Zotit, pra në xhami, ato knojnë ezanin, duke thënë Allahu Akbar, Zoti është më i madh. Ka mesazh. Allahu është më i madh, nuk ka më të madh se ai. Ashhadu an la ilaha illallah, nuk ka kush që meriton adhurimin përveç ti. Bërtasim dhe deklarojmë sepse është çelësi i xhenetit. Kush është çelësi i xhenetit? Shahadeti. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dhe bërtasim duke thënë se Muhamedi është i dërguar i Zotit, është profeti i fundit, nuk ka profet pas tij. Dhe njerëzit nuk mundet të futen në xhenet dhe të fitojnë rahmetin e Zotit nëse nuk e pranojnë profetin Muhammed alayhi salatu wasalam si profetin e tyre. Nëse nuk e besojnë, nuk hyn xhenet. Pastaj themi hayya ala sala, e jani në namaz. Ese erdhi koha namazit. I ftojmë njerëzit që ti nënshtrohen dhe ti binë Zotit me sejdë, ti përulen atij si shenjë nënshtrimi dhe përulje ndaj krijuesit gjithësisë i cili i krijoi ata dhe çdo gjë tjetër që ka në këtë botë përveç ti, Xhel Xhelalu. Më pas i themi hayya alal falah, e jani në shpëtim. Nuk mund gjen njerëzit shpëtim përveç se ke kjo fe. Nuk mund gjen njerëzit shpëtim tek Zoti Xhel Xhelaluhu vetëm se ke ky namaz, i cili na ka treguar profeti Ali sallallahu alajhi wasallam formën dhe mënyrën se si falemi dhe se si ne afrohemi tek Zoti Xhel Xhelaluhu dhe se si neve mund ta fitojmë xhenetin nëpërmjet këtij adhurimi të madh. Prandaj i themi njerëzve në minare me zët lartë, e janë në shpëtim, se kjo është shpëtimi i vërtet. Shpëtimi i vërtet është në xhamiat e Zotit, kur njerëzit vinë
edhe i falen dhe i nënshtrojnë Zotit. Nëse mendon se do gjesh shpëtim diku tjetër, e ketë gabum. Nëse mendon se do gjesh shpëtim diku tjetër duke nezur I qeri, tek një vend apo ke diçkush tjetër, po bën gabim. Sepse çështjet e besimit nuk janë me hamendje. Çështjet e besimit nuk janë me thashë theme. Kam gjunjanin që thonë, ka qenë njani atje matan, ka gjetë dërman, pa e bajdhon. Nuk është këshu. O njerëz, do mjekoni shpirtin e juaj. Dhe kur do të mjekosh dhe do të shërosh shpirtin tënd, do të patjetër që shpirti jot ketë informacionin e duhur dhe të sakt, dhe informacioni I duhur dhe I sakt është vjen vetëm, dhe ky burim, është vetëm prej Zotit Gjellegjelalu, kryusit gjithësisë. Dhe ti nëse kërkon që të shërosh dhe të mjekosh shpirtin tënd, patjetër duhet I drejtohesh Zotit. Dhe Allahu Gjellegjelalu na ka treguar ne nëpërmjet mrekullisë së tij, që është dhe do të jetë deri kiamet që është Kurani. Që njerëzit nëse dëshiron t'i afrojnë Zotit dhe të shërojnë shpirtrat e tyre, të rehatojnë shpirtrat e tyre, është ta besojnë këtë Kur'an dhe ta lexojnë këtë Kur'an se ky Kur'an është shërim, ky Kur'an është besim, ky Kur'an është rehati dhe stabilitet për shpirtrat e këtyre njerëzve. Prandaj I themi njerëzve në minare hayya al-sala, hayya al-falah, ejeni në shpëtim. Pastaj më pas themi duke bërtitur duke thënë Allahu është më I madhi, Allahu është më I madh. Nuk ka kush I meriton adhurimin përveç ti, pra la ilaha illallah në fund. Këtë se do shejtani. Kur thirret ezani, shejtani nuk mund ta pranojë sepse ai pse u balanet, pse u largu prej rahmetit Zotit. Për këtë shkak, nuk I ran sejdë Allahu xhelaluhu. Nuk u nënshtru Zoti xhelaluhu kur thirrja realisht është për nënshtrim. Dhe ai nuk u bind kësaj dhe u largua. Dhe kur thirret ezani, ai vetëm se largohet nat largësi që mos të ngjoj më ezanin. Pra ezani është realisht është shërim për besimtarin, është një mesazh që u jepet njerëzve përgjithësi, por ndërkohë është edhe mbrojtje për ty dhe për shtëpinë tënde ndaj shejtanit mallkuar I cili mund të lozë apo mund të tallin atë shtëpi. Prandaj shtëpia tona janë ose vendet ku ne jetojmë është një vend që quhet konsiderohet vend rahatie, vend ku njeriu kërkon rahatin stabilitet, qetësi, nëse ti nuhat diçka që nuk funksionon në shtëpinë tënde, nuk ka problem që her pas here ta lexosh Kur'anin, brenda ta lexosh atë, ta lexosh ezanin, pra ta këndosh ezanin brenda shtëpisë tënde, me niyet dhe me qëllim që Allahu Xhelaluhu ta pastrojë këtë shtëpi për shejtanin të mallkuar. Sepse ezani është një nga elementët e largimit të shejtanit mallkuar prej atij vendi ose prej vetë njeriu. Kjo është e dyta. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.